Që thash unë juve, nuk është kjo që i lindi sot këj fenomeni i gjicit. Këj fenomen në 92-shi e këtej, kështu kanë qenë edhe për turpin ton, do më thënë, të institucioneve tona, zyrat e ministrave, deri dhe zyra e ish presidentit vendit, ka par fenomenet i gjicit. Ja? Sepse të tjil i mernin, do më thënë, sekretaret, këshiltaret e tjera, nuk i zgjidhin që të këshiloheshin, ose nuk i zgjidhin që do benin punën, po i zgjidhin kush ishme bukra, kush i kishë të të bukur, kush i kishë kembë të bukra, e tjera. Kështu kanë marë, faktikisht, kjo ka qenë, do më thënë, edhe kjo ishë një dasën për derë që herdi, por në një situatë të tjil, pra, gjici u zu, u tregua vetë, do më thënë, një njëri që pa karakter, se po t'ishte një njëri me morale, t'ishte një njëri, a i kurës duhet a qaste një person të tjil, pavarësisht që ishte edhe cili do, do më thënë, e konsideroj një grask, grask të keqe, grask që do mos do, do më thënë, duhet të zembe një video e tjera që të bej gjemën, kanë qenë dhe në para këto, me letra anonime beshin për para, se s'ki që telefon atyre, por sot, duke patur telefon, duke patur pajisje, të tjera e kanë më të leta të kryojnë dosje me figure, me të tjera, edhe në fund pastaja, po qa krimi ka në këtë rast? At, po hetohet, në fakt, në aprigjimet, në rast e do të dalin, që ajo i ka kërkuar favor, ajo ka bërë korrupsion aktiv. Në rast e ky, këtë favor e konkretizoi, ja pranoi asaj, në mënyrë se si veproi, atje me aktin seksual e të tjera, dhe janë bërë dhe veprimet më pasme, pastaj me ndonjë tender e tjera më radhë, kjo ka korrupsionin pasiv.